Përshëndetje dhe mirë se vini në Timon, programi i makinave. Kësaj here, një lloj veçantë targetimi në ajër të pastër. Porsche Junior. Një makinë muskuloze japoneze, Nissan 370Z dhe Seat i ri Arona. SUV-ët vazhdojnë të jenë në qendrën e industrisë automobilve. Zorse kalon dë një javë pa ndonjë prodhues makinash që njofton një model të ri për jashtë rruke. I fundit vjen nga Seat. Arona i ri nga prodhuesi spanjoll do të shfaqet në sallonet ekspozues në mbar Evropën deri në fund të vitit. Testuesi i makinave Andre Zimmermann thotë se sigurisht që njerëzit mund të thonë, "Oh, një tjetër SUV. Vërtet na duhet një tjetër? A nuk ka mjaftueshëm në treg?" Por Seat me Atekan, pasi segmenti vazhdon të lulëzoj. Kjo është arsyeja pse prodhuesi spanjoll pret të shes 20.000 Arona që në vitin e parë. Në vitin 2016, Ateca, vëlla i madh i Aronas, tregoi se shifra të tilla nuk janë thjesht utopike. 24.000 Ateca u shitën në 6 muajt e parë. Ne jemi duke testuar të mesmen Arona FR me motorin standard 1.5 litër me benzinë. Ky mjet shitet për rreth 23.000 euro. Andre, thot se me Seat, zakonisht ke parasysh makina sportive dinamike, por Arona nuk shuhet shumë në këtë aspekt për shkak të amortizimit të rehatshëm. Por kjo nuk do të thot se nuk është sportive. Drejtimi i drejt për drejt e bën të lehtë marrjen e kthesave të ngushta. Për 650 euro shtesë, Seat FR vjen me disqet 18 inç dhe amortizatorët me përshtatje për goditjet, duke ulur me 15 mm. Kur ngjitet në regjimin sport, amortizatorët e goditjeve e bëjnë më të lehtë drejtimin. Këta amortizator të veçantë gjenden vetëm tek FR-ja. Andre thot se Arona është SUV i parë i bazuar në të njëjtën platformë si Ibiza e tanishme, edhe pse natyrisht është më e lartë, 10 cm në total, 5 cm lartësi shtesë nga toka që ndikojnë në pozicionin e ndenjësave dhe 5 cm të tjerë në hapësirën për kokën. Lartësia më e madhe nga toka, tipike e SUV-ve, ndihet jo vetëm brenda automjetit, është gjithashtu e dukshme nga jashtë. Arona është 8 cm më e gjatë se Ibiza. Çmimi më i lartë në afishe nënkupton më shumë hapësirë. Logo X në kolonën C është zakonisht prej argjenti, përndryshe ka dhe ngjyra të tjera si opsionale. Nga brenda duket identike me Ibizan, por kur palosni ndeset e pasme, dalloni hapësirën shtesë, deri në 1280 litra, përndryshe, automjeti mund të mbajë 400 litra pa problem. Andre, ose navigatori satelitor i cili ka vetëm 2 butona fizik, duhet të jetë modern dhe të sjellë ndërmend smartphone-ët dhe tabletat. Por gjithsesi, ndihet mungesa e butonëve të dikurshëm, ku e dini se çfarë ndodh te poti shtypje. I duket sikur ekrani me prekje nuk reagon. Anstatt man drückt einfach auf diese Fläche, die gar kein Feedback bietet. Arona vjen me 2 modele bazë me benzinë dhe naftë dhe me transmetime manuale dhe automatike. Nuk ka asnjë me të katërta rrotat aktive. Ky SUV ka për qëllim të qëndrojë në rrugë, por do të ketë një opsion me gaz natyror në 2018-ën. Zimmermann thot se Seat nuk kanë të një dopsi të tukshme. Arona është një SUV vërtet solid që duhet ta përmbush qëllimin për të shitur 20.000 njësi në vitin e parë. Çka duhet të zhvillohet në të ardhmen janë alternativat hibride dhe elektrike. Modelet bazë fillojnë me 16.000 euro në Gjermani, një çmim shumë konkurues, por me të gjitha opsionet, çmimi mund të shkojë deri në 30.000. Arona është kapitulli i fundit i historisë SUV të Seat, të paktën për këtë vit.
Kujt i duhet një makinë sportive? Pyet testuesja Michelle Assenmacher. Ato janë të kushtueshme për tu bler dhe ngarë dhe jo shumë praktike në përdorimin e përditshëm, por pranon se janë argëtuese për tu vozitur. Dhe 370Z i Nissan nuk përbën për jashti. Historia e suksesit të modeleve Z të Nissan filloi në vitin 1969 me 240Z, e cila ende ishte nën markën Datsun. Dhe preza më vonë, këto makina ende ofrojnë të njëjtën përzierje të suksesshme, janë të fuqishme, të përballueshme dhe me dizajn të përjetshëm. Që nga fillimi, të gjitha modelet Z kanë pasur një turi të gjatë dhe një fund të shkurtër. Testuesja jonë e makinave, Michelle Assenmacher, thotë se paketa e amortizatorëve është e mirë dhe e ulët, dhe në sajt të motorit V6 dhe të rrotave të pasme aktive, 370Z i fal një buzëqeshje në fytyrë sa herë që shkel gazin. Makina fluturon nga 0 në 100 km në orë në 5.3 sekonda. Shpejtësia më e madhe kufizohet në mënyrë elektronike në 250 km në orë. Me konsumin zyrtar të karburantit prej 10.6 litrash në 100 km, Nissan me të vërtet që e përpin karburantin. Me gjitha të, kur bëhet fjalë për çmimet bazë, Michelle thotë se Nissan i shet këto dy modele me çmime rreth 10.000 euro më të lira. Çmimi bazë për një 370Z është rreth 34.000 euro në Gjermani. Varianti që ne po testojmë kushton rreth 3.000 euro më shumë dhe vjen me tapiceri lëkure, ndihmës për nisjen e malore dhe kontroll udhëtimi. Nga brenda, duket sportive. Timoni nuk është i mbushur me butona dhe komanda. Në vend të tyre, ka tre këmshin tipik dhe macit rumbullak paksa nostalgjik. Ndenjset sportive të lukta ofrojnë mbështetje të mirë anësore. Nga jashtë, Michelle thotë se Nissan 370Z të bën vërtet të kthesh kokën. Në fillim ajo nuk ishte fort e sigurt për turirin e qatë, por thotë se është mjaft i sheshtë, kështu që parkimi nuk është problem. Edhe kur ndalon, dizajni makinës praktikisht i jehon shpejtësi dhe shkatësi. Priardja sportive bëhet e dukshme nga balli i saj agresiv me fenerët në formë V Big Xenon deri në fund të kapakut. Disjet 19 inç e përplotësojnë pamjen sportive. Makina ofron hapësirë të mjaftueshme vetëm për dy pasagerë dhe pak gjëra. Në pjesën e pasme, pamja është mbizotruar nga bishti i pasme dhe shkarkimi i dyfisht. Ka gjithashtu një friksion me performancë të lartë të zhvilluar rishtazi për të cilin Nissan thotë se zvoglon për pikët e pedalit, ndërsa rrit për pikëmërinë dhe kontrollin. Michelle ka lexuar se disa njerëz e quajnë 370Z-n Porsche i të varfrit. Por ajo nuk pajtohet me këtë, dhe mendon se Nissan mund të qëndroj më vete. Për të qenë sinqert, do donë të ti haste më shpesh në rrugët gjermane. Edhe njëherë, Michelle pyet, kujt i duhet një makinë sportive? Përgjigje e saj, kujdo që nuk i shërben bagazhi i madh dhe po kërkon një përvoj të vërtet ngarje. Porsche ka nxjerr 911 GT2RS. Makina më e fundit sportive është 911-a më e fuqishme dhe më e shpejtë deri më tani. Motori i saj i fuqishëm 515 kW me doppio turbo e çon në 100 km në orë në vetëm 2.8 sekonda. Mund të arrijë një shpejtësi prej 340 km në orë gjithashtu. Mercedes AMG tani ofron SUV-in e vetëm mesëm GLC me një motor të fuqishëm me 8 cilindra doppio turbo. Motori 4 litra jep 350 dhe 375 kW përkatësisht.
SUV-i vjen me një transmetim sportiv me 9 marshe dhe me rrota aktive të ndryshueshme. Në Gjermani, çmimi fillestar për një GLC 63 është 83.000 euro. Testuesi ynë Matis Kurat thot se për dekada, prodhuesi makinave MAN njihet për makina të mëdha, të fuqishme dhe të besueshme tregtare. Dhe se TGE Activity përfaqëson sulmin e parë të MAN në segmentin e vanëve me peshë deri në 3.5 tonë. Tani, MAN ka lëshuar një version 5.5 ton të automjetit të tij më të vogël, duke përplasuar Hendekun që të çonte segmenti i kamionëve të mëdhenj. Ndryshe nga furgoni 3.5 ton, i disponueshëm me rrota të parme, të pasme ose të gjitha aktive, versioni 5.5 ton ka vetëm të pasmet aktive. Vjen me një motor nafte me 2 litra, i disponueshëm në 4 nivele të ndryshme fuqie. Ne testuam versionin me 130 kW. Matis thotë se ky është TGE më i fuqishëm në ofertë. A i mendon se ka shumë kuptim për një makinë me një peshë bruto të automjetit prej 5.5 ton. Në varësi të motorit, TGE vjen ose me një transmetim manual me 6 marshe, ose me një automatik me 8 të tillë. Matis thot se në qoftë se kjo do të ishte një makinë sportive, drejtimi do të ishte tepër i butë dhe indirekt për shijet e tij. Natyrisht, nuk i merr kthesat si makinë sportive. Është mjet tregtie në fund të fundit. Matis thot se sigurisht nuk ngjitet si një Porsche, por për një makinë tregtie është mirë. Her pas here, thot ai, ka prirje të zhvendoset pakanash në kthesat e ngushta. Por kjo mund të jetë dobishme në rrugët gjarpëruse. Ndimësi për frenim emergjent është standard dhe rrit sigurinë në rrugë. Matis thotë se MAN synon rehatin dhe sigurinë e lartë në rrugë, po ashtu kur manovron në pika të ngushta. Ndimësi për trafikun mbrapa dhe ndimësi për manovrueshmërinë u ndihmojnë shoferëve në situata të ndërlikuara të trafikut. Dhe ndihmës drejtuesi për parkimin mund të aktivizohet për të ndihmuar në gjetjen dhe ecjen mbrapsht në vende të ngushta parkimi. Ecja mbrapsht me rimorkjo tani është shumë e lehtë falëndimësit për rimorkjo të madh. Duke rregulluar një pasqyrë, shoferët mund të kontrollojnë lëvizjet e sakta mbrapsht të rimorkjes. MAN TGE i ri vjen në forma të ndryshme. E tregtisë me peshë të lehtë ofron një zgjedhje të llojeve të trupit për të përshtatur nevojave të ndryshme të transportit. Gjendet në tre gjatësi dhe lartësi të ndryshme. MAN TGE 5.5 ton vjen me goma dyshe në boshin e pasme. Instrumente tradicionale të mëdha janë të lehtë për të lexuar. Dhe një rresht i rehatshëm ndenjësh për pasagerët është opsional me një mbështetëse të palosshme me mbajtëse gotash dhe një tabaka të vogël. Ka hapësirë shtesë magazinimi në ndenjësit e pasme me shumë hapësirë për bagazhet. Versioni me karoceri i MAN GTE është i disponueshëm me dy lartësi të ndryshme. Versioni van si kuti vjen me një çati super të lartë dhe një depo masive deri në 18.4 m kub. MAN gjithashtu bashkëpunon ngushtë me krijuesit e llojeve të ndryshme të trupave të automjeteve. Dhe kështu, pasi shiten, shumë automjete MAN më vonë modifikohen në mënyra specifike për të përshtatur nevojave të ndryshme të biznesit. Matis thot se kur je në timon, lehtësisht mund të arrosh në cilin version TGE je. Nuk e kupton, sepse vetëm pjesët e pasme të automjetit ndryshojnë, cilat nuk mund t'i shihni nga brenda kabinës. Te versionet e tjera është njësoj, thot ai, edhe sikur të drejtoni një kamion shin. Van form kutije, apo një MAN me portobagazh. Matis thot se paketa e pajimeve është funksionale dhe shton përshtypjen pozitive për automjetin. Ai mendon se vërtet kuptohet që MAN ka dekada përvojë në ndërtimin e automjeteve të tregtisë.
Testues hyn i makinave, Ronnie Lefstek, thotë se makinat me portobagazh janë të njohura kudo, veçanërisht në Gjermani. Hyundai i40 është një makine mesme me portobagazh me 4.8 metra gjatësi dhe 1.8 metër gjerësi. Kjo i mundëson shumë hapsirë ngarkesave dhe pasagjerëve. 6 vjet më parë, Hyundai nxori i40-ën me portobagazh si një mjet krejtësisht ridizajnuar në klasën e mesme. Ishte krejtësisht ndryshe nga makinat e tjera Hyundai. Dizajni i saj modern dhe një kamë qir opsionesh e bënin atë një blerje të mirë. Kjo ishte edhe për shkak të punimeve mjeshtrore solide. Roni thot se ajo që i pëlqen vërtet tek i40-a është shikueshmëria e mirë në të gjitha drejtimet. Xhami përpara është mjaft i sheshtë dhe shtylla A e hollë. Shumë makina kanë një problem. Shtylla A është shumë e gjerë dhe kjo pengon mundësinë e shoferit për të parë. Dhe pamja mbrapa është e mrekullueshme. Aty ku makinat e tjera kanë një shtyllë të gjerë C, i40-a ka një dritare shtesë. Është shumë e lehtë të shohësh prapa. Ekzistojnë dy motor nafte dhe dy modele benzine. Performanca varion nga 85 në 121 kW. Ne jemi duke testuar një model të madh me gaz me 2 litra kapacitet. Motori nuk është aq i fuqishëm sa ta kthejë i40-ën në një makinë garazh, por është mos e i përshtatshëm për të mbajtur ritmin në trafik. Roni, thotë se një faktor i rëndësishëm te makinat me portobagazh, veçanërisht ato të gjata, është se sa hapësirë kanë përpara. Ai është 1,85 m i gjatë dhe ka hapësirë të mjaftueshme duke u ndjerë rehat. Por çfarë ndodh me pasagjerët prapa? Le ta shohim nga afër. Roni thotë se është i habitur se sa hapësirë ka në pjesën e prapme të i40-s. Vërtet që i bën përshtypje duke pasur parasysh se sa i gjatë ai vetë është. Ka hapësirë të mjaftueshme për këmbët dhe kokën. I40-a është një makinë fantastike për të udhëtuar. Pamja e i40-s është e pazakonte dinamike. Kjo makinë me portobagazh nuk duket thjesht si një mjet transporti. Disa detaje të cilin ndërmend kupe, por funksionaliteti nuk ndikohet nga ndesën mbrapa. Bagazhi ka 550 litra hapsirë, që mund të zgjerohet deri në 1719 litra me ndenset e pasme të palosura. i40 jo vetëm duket moderne, është moderne. Materialet dhe punimet mjeshtrore janë të gjitha cilësore. Makina ka një ekran të madh kontrolli dhe gjithçka që ju nevojitet për të përdorur automjetin është lehtësisht e arritshme. i40-a është qartësisht në krye të segmentit të vet. Roni thotë se kushdo që dëshiron një makinë të qëndrueshme me portobagazh dhe nuk do të kruaj xhepat, i40-a do t'ia përmbush këtë kërkesë. Ajo ofron gjithçka që nevojitet për udhëtime më të gjata, si për hapësirë bagazhi, si për komoditetin e pasagjerëve. Ka konturet aerodinamike që do të prisnim nga një Porsche. Bllokuesi diferencialit dhe parafangot e gjera të shkëlqyeshme lënë të kuptohet prejardhja sportive. Ka konstruksion të lehtë dhe një qendër të ulët gravitacionale. Por kjo Porsche nuk është makinë sportive, është një traktor. Testuesi i makinave, Christoph Bauer, u sigurua që të merrte udhëzime të ulësishme se si ndizej një Porsche Junior. Së pari, ulni levën e valvulave. Pastaj lëvizni një çelës përpara poshtë tek motori për të hapur rrjedhën e karburantit. Ngjiteni lart, shtypni çelësin. Nëse është ftohtë ju duhet ta parangrohni motorin, por jo në rastin ton. Pastaj tërhiqni çelësin e ndezjes dhe kështu niset. Që në fillim të vitit 1937, projektuesi pjellor Ferdinand Porsche filloi të zhvillonte një traktor për popullin së bashku me makinën e popullit, Volkswagen Beetle. Deri në vitin 1956, kompania Porsche ofroi një gamë prej 4 modelesh të traktorëve me fuqi dhe numër cilindrash të ndryshëm. Modeli bazë ishte Junior me 8 cilindër. A
Kristof është i kënaqur me këtë shpejtësi maksimale prej 19.9 km në orë të Porsche, për aq kohë sa nuk shfaqen dele në rrugë. Gjithashtu në dispozicion ishin modelet me 2 dhe 3 cilindra dhe madje edhe Porsche Diesel Master me 4 cilindra me një shpejtësi mahnitse prej 27 km në orë. Linja e prodhimit të motorëve Porsche me naftë në Friedrichshafen nxorri rreth 120.000 traktor nga viti 1956 deri më 1963. Dita kur elita e Formula 1-shit binte në sy, ulur mbi Porsche Junior për efekt reklamimi. Deri në vitin 1957, një vit pas prezantimit të Junior, Porsche Diesel kishte arritur kulmin e suksesit me numrin e dytë më të madh të traktorëve të rinj të regjistruar në Gjermani. Kristof thotë se në atë kohë Porsche theksoi lehtësinë e përdorimit. Në fund të fundit, krahët dhe fëmijët e fermerëve duhet të ishin në gjendje ta përdornin, dhe në fakt mundën. Në atë kohë, friksioni hidraulik me vaj ishte absolutisht i teknologjisë së fundit dhe bëri të lehtë ndërimin e marshave, të paktën ngritjen. Ulja e marshave ishte më e vështirë, sepse shoferi duhet të shkelte dy herë friksioni, të jepte gaz dhe pastaj të rifuste në punë friksionin. Tradicionalisht, të gjithë traktorët Porsche u lyen me ngjyrë gjak të kuqe. Një dizajn elegant deri në detajet më të vogla vendosi standarde të reja optike. Kristof heziton ta përshkruaj si të bukur në kuptimin klasik të pjesë të pajisjeve bujqësore, por ai i sheh përmasat dhe hundën e lakuar mrekullisht si jashtëzakonisht të mirë skicuara. Shpejt bëri për vete shumë adhurues, të cilët me dashuri e quajtën hund kuqi Porsche Junior. Vetë Junior ishte në dispozicion në tre variante, të gjatë, të shkurtër dhe të ngushtë. Ishte i ngushtë për vreshtarët. Porsche Junior i shkurtër është konceptuar posaçërisht për fermat me shpatë të pjerta dhe shumë barë, me fjalë të tjera, kositës i përsosur lëndine. Një Porsche Junior përbëhet nga rreth 2000 pjesë të mirë menduara, të skicuara dhe të përpunuara me profesionalizëm. Inxhinierët vendosen sistemin e drejtimit për kositësin më në mes të boshteve. Pajisjet e tjera mund të futen në pjesën e tërheqjes nga ana e pasme. Kristof Bauer ngre hundën e lakuar hishëm për të inspektuar motorin tek cilindër me 14 kuaj fuqi me 822 cc. Ai e përshkruan atë si një pionier të vërtet të strukturave të lehta, pasi që motori dhe zinxhiri i transmetimit janë bërë tërësisht nga një aleazh i veçantë silikon-alumini, i njohur si silumin. Traktori gjithashtu nuk ka ripa ventilatori, gjë që e bën më të fuqishëm dhe ndihmon në uljen e kostove të mirëmbajtjes. Koncepti modular që zhvilloi inxhinieri i Porsche Karl Rappe lejonte zgjedhjen e motorëve me 1, 2, 3 ose 4 cilindra. Kristofit i duket e zgjuar dhe tipike Porsche. Reduktimi i shpejtësisë dhe bllokuesi diferenciali të bëra për 2-3 marshe përpara i mundësojnë Porsche Junior të lëvizë në terrenet më të ashpra. Kristof thot se broshura originale theksonte shikueshmërinë mrekullueshme në të gjitha anët, pothuajse pa zakon në një traktor. Por puna e një dite me këtë timon të holl mund t'i lërë duart e një fermeri të dërmuara. Dhe infetmi amortizues është një shtjell nëndense, kështu që mbi fusha mund të tronditeshe shumë. Megjithatë, ky traktor ishte më i përparuar i kohës së tij. Slogani reklamës thoshte Porsche Diesel ndërton për të ardhmen, kështu që e ardhmja i përket Porsche Dieselit. Pararoj apo jo, Porsche Diesel ndërpreu prodhimin e vetë të traktorëve në vitin 1963. Tregu gjerman u përmbyt me mjete më të lira të prodhuar nga konkurentët e huaj. Kristof Bauer mendon se në qoftë se traktori Porsche Diesel Junior nuk do të kishte ekzistuar kur,
fermerët gjerman ende mund të ishin duke lëruar fushat me kuaj dhe qe. Kjo makine gjithanshme është e fuqishme dhe e lehtë për të mirëmbajtur. Me 25.000 njësi, ishte traktori më i shitur i kohës dhe, patjetër, një çast i shënuar në historinë e automobilëve. Njësoj si pioneri Volkswagen Beetle dhe Porsche 356, i cili gjithashtu kishte motor me ftohje me ajër, Porsche Diesel Junior vendosi standarde të reja për kohën e vet. Herën tjetër, në timon, Audi A8, limuzina luksoze, përcakton standardet e rinj të sistemeve ndihmës të shoferit. Dhe një C-klas supersportiv nga Mercedes AMG. Testojmë C43 4MATIC. Deri atëherë, miru takofshim.